Truri është akoma në gjumë. Të përgatisin që tani, që nesër të shkosh në punë. Je nxënës i mirë nëse memorizon mësimin, dhe pse s'ke kuptuar gjë, shkruaj diçka, kalu provimin. Po kush i shkruan këto libra në të cilat i mëson? Kush i miraton dhe kush i financon? Po të njëjtat korporata nuk të lën të shohësh dritën. S'duan që të jesh i zgjuar, se një ditë ju merr pozitën. Vjen dita, diplomohesh dhe kërkon të punësohesh. Punëdhënësit kërkojnë vetëm staf me eksperiencë. Po ngjan si komedi, ku ta fitosh ti eksperiencën, kur 15 vjet në shkollë ke bërë vetëm teori? Më në fund e gjen një punë dhe zgjohesh herët në mëngjes. Vrapon të kapësh autobusin që mos t'ikësh me vonesë. Nuk të bën më përshtypje, je mësuar që në shkollë. Plotëso 8 orashin, ule kokën dhe mos fol. Skllavëri moderne, skllevër jena ende, me pranga të padukshme të vendosura në mendje. Kjo është skllavëri moderne, skllevër jena ende, njerëzimi nën kontroll në përmasa shumë ekstreme. Rezisto, rezisto, rezisto. Rezisto, rezisto, rezisto.